nuk janë përfshirë edhe veteranët e luftës. Në një seancë tjetër, prapë do të hidhet në votim ky projekt ligj. A mendoni ju se duhet të veprojnë një deputetët të duke kundërshtuar projekt ligjin, pra se sa është e nevojshme që në këtë projekt ligj të përfshihen edhe veteranët? Jo ndërruar, para se me kalon pyetjet ju, në vesh një sa ndashtë, se kjo qeveri dhe ky kuvend i Kosovës që është formuar, do ta dinë nga ka ardhur. Për arsye sepse pa luftën e ushtrisë shtrimtare të Kosovës, pa njerëz që kanë humbë gjymtyr, pa dëshmorë që sot i përkujtojmë çdo herë dhe thirrëm në emën tyre, ky kuvend nuk do të ekzistojë dhe kumë ditë ku do ishte. Sa i përket kuvendit që sot Parlamenti i Kosovës dhe qeveria e Kosovës sullën një ligj pa përfshirjen e veteranëve të luftës, do të thonë për pagën minimale, unë besoj që është e tutshme dhe është e panëshme dhe është e pandërgjeshme. Sepse, thashë edhe më herët fal, këtyne njerëzve, sot ata deputet që ndrojnë pranë aty korrika ku janë sot pranë. E qartë, si pasur zotë Ajdari, sa është mjaftueshëm pensioni që marrin veteranët në ditën e sotme? Po ndërume të pasë mërë basë, shmimet në Kosovë, të bazë ngritin e shmime dhe të logoritë që 170 euro, unë e besoj që nuk është asë përse armi për këto kategori të e ditë rëthonat e luftës që kanë egzistu dhe luftës si dhe mos le pasujat, dhe me thonë dhe kushet që për ngritit janë ngritin shmime në Kosovë, unë besoj që nuk është e mjaftushme dhe është e panëshme të të lejnë të kategori me 170 euro. E qartë, zotë Ajdari, një veteranit të luftës i takon në bazë të ligjit një pension, si që potencuat edhe ju, prej 170 eurosh dhe i mohuot e drejta të punoj. Qëfar me ndonë ju, a ka kërkesa apo ankesa faktikisht që t'ju lejohet edhe të punojnë, pasi që ky pension, ku edhe ju sa po thatë, nuk është se mjafton duke i pasur parasysh shmimet e ditës së sotme? Po sa i përket kësaj, veç duhet ta kenë parasysh është mirë mi pyte këta deputetë, që sot nxjerrin ligj dhe kanë formuar këtë qeveri, a ju mjafton 170 euro për një veteran të luftës? Unë besoj, tash ju llogaritë që një deputet i Kosovës i merr të paktën deri 2000 euro, plus e ka një drejtë punë që punoj, e ti mohohet një drejtë një veteranit me një pagë 170 euro, unë besoj që nuk është e nevojshme edhe për këtë vend edhe për këtë shtet. E qartë, po me çfarë probleme tjera përballen veteranët, zoti Ajdari? Veteranët e luftës përballen me të gjitha problemet, përpos që kanë antarët familjes që do t'i mbajnë, sikur ata deputet që i kanë antarët e familjes, përpos kushtet që ekzistojnë në Kosovë dhe nuk kanë drejtë punë, do më thomë, 170 euro po, këta balafaqohen me smundje të rënda, balafaqohen me kushtet të rënda, çak kanë nevojë edhe për sanet elementare që ekzistojnë një njëri sot. E qartë, duke i përmendur të gjitha këto, si pas jush, sa mendoni se duhet të jetë atëherë pagesa minimale për veteranët e luftës të UÇK-s? Po të paktën unë mendoj që të paktën të llogaritë shtesën e këtyre kategorive, besoj që duhet të jemi ndeshëm gjithë dhe të thirrëm të gjithë se këto kategori paktën ta kenë një pagë minimale 400 deri 500 euro. Edhe me gjithë se unë besoj që nuk është e mjaftueshme. E qartë, po nga...